Minerabistin edhe Zagradin, që janë ty zona që i ka përmbyt rreshtet, që janë rrugët pakalushme. Imi du marë masa të shi që të qenë të mjetet mekanike, vetëm për të bë talimin e rrugës. Aktualisht janë 1000 banorë. A ka shku të një të shkollë atë të Jo, në Bellove kemi ndërpre, vetëm sot, e këto ditë, ndërsa në shkollën Rabdishti të vazhdonë mësimi. Rrezik shmëria këti shkon me jetën, mo, nuk është problemi që, ose sa herë dhe ketë shira, ki bëm pezullimin total, bëndarjen e zonës me qytetin, që që s'lëvis. Kjo zonë është një zonë që është zona më afër qytetit, që është këtë 20 minuta për të lirë, për është zona dhe më largë qytetit, dhe ne i bëjmë thirrje që të na ndihmojnë me ura provizore ose ushtarake, se është zona që bëhet e pakalueshme sa do pak shi që të bëjë.